A e ndrojmë temën pak, fokusona projekt. A fokusona pak projekt? Hello! Labi! O, Labi! Ulu pak lutem. Okej? Tani, a jenë mi gjithë, besoj që po. Tashi unë do jap një ide, isha... Motra! Këtu janë, mëra. Tani, unë do jap një ide. Sa si gjanë fare që ka vendosën kokë. Se dikush Do jap një ide dhe se di se sa dakord jeni, po nëse do një me ndru ose keni një ide më të mirë, e akceptojmë. Tani, duke u bo fjalë që jeni 7 veta që keni me kënu edhe një performancë, është shumë e vështirë për me bo për gjithë cilin ka një skenë të madhe. So, mendimi im është gjithë cili të zgjedhë një kamerë, një pozicion, një spotlight për shembull, është kamera dhe ju do zgjedhni një këtu ose një atje, një në dhoma ndaj, një ande, zgjedhni nga një. Edhe refreni do jemi gjithë bashkë. Që do të thotë, do performoni tek e tek, nëse keni nevojë për suportues nga mbrapa, mund zgjedhni këtë doni. Por gjithë secili të fragmentin e vet ta këndoj përpara një kamere. Okej? So, edhe kur bëhet montazhi komplet, do rri duke u sjell kamera rreth rrotull jush dhe refrenin na bashkojnë gjithë bashkë. Ku me bërë refrenin? Refrenin do ta zgjedhim sepse nuk e di, nuk po më duket shumë i konsen ambienti këtu. Tash do zgjedhim ose këtu ose jashtë.